të largohem. Efi të thartoj trut unë me Arbrin dhe Jacqueline-ën. Kush janë ata? Efi ka kërkuar të largohet nga shtëpia e Big Brother pas debateve të ashpra me dy opinionistët, Arbër Hajdari dhe Jacqueline Legatari. Gjatë mbrëmjes dhe pas spektaklit, ajo ka shprehur dëshirën për t'i dhënë fund garës pasi nuk e përballon dot situatën që mendohet se miqësia e saj me Luizin është vetëm për famë dhe klikime në rrjetet sociale. Në bisedë me Kiarën, Efi është shprehur se edhe herën e parë udhëtimi i saj u ndërprer padrejtisht, por pas atyre që ndodhën dy prime të fundit nuk e përballon dot më situatën, është shprehur ajo ndër të tjera.